Dhuna në familje në Shkodër është një fenomen, i cili nuk ka lindur vitet e fundit. Shtetësja Teuta më nënë 4 femive, sot 62 vjeqe tregon si bashkëshorti i saj e ka dhunuar sistematikisht, që në momentet e para, kur janë martuar duke tentuar edhe ta mbys me thik. Gruaja shprehet se ka duruar deri tani për shkak të femive, por edhe mungesës e një shtëpie, ndërsa është e vetme, pa motër e vëllezër dhe me prindër të vdekur. Ishte problemi i hesës, ka kush mi ba më hangër. Edhe unë mora, si kishe të qerën me gjallë, edhe i stekë cingare, edhe me jaqu. Kur nuk e gjajnë shpi, i gërsita në derë të borët, se në shpi s'ka my, i gërsita në derë të borët, s'ka. E marrë në telefon, kur po vjen t'ju rej kamt prej lokalit, qa dënë me i k***, qa dënë me i k***, qa dënë me i k***, edhe mora me ik. A i hapi dere, unë thash hyni mram, veç kur kam një krizmen edhe që u lava në gjak, kam teshat një atë, e më ka gri në tanë trupin, që si e kam varë. Dhe jakën s'ma ka e korë, të më fy, të më ra, të thy, ka rri dhe në ekstrem, sa ja që për me mytë, me më ra ma skrejet, unë shkreta babja, nanja, motërja, vlaja, jam dëtëru me me se kam gjen një shpi dë vjetër. Në vitin 1998, bashkëshorti i saj ka arritur deri aty, sa t'ja drejtoi automatikun njërës prej vajzave, kur ajo ishte vetëm 17 vjeqe. Shamas, këtë mërë, u që vajza i tha, që ke me mamen mërë, që ke me mamen. Edhe as një as dy, se ku a mori automatikun nuk di gjahic, dulk në ja të dhoma fmive, në dhomë tonë, nuk e kam ashtu se mori hytë si vajzë një to e shtrini, i vuni e stekon në ftyrë dhe automatikon. Thira policin, të hynë policia ndërë, ju matë me armë, ata ta kapen t'i thynën brite, kamte, e morën rakapuj prej katit 4 të deri poshtë. Teuta ka marrë një urdhër mbrojtje para afro 2 muajve, por bashkëshorti i saj ka thyer 2 herë urdhrin e mbrojtjes, duke e llunuar 62 vjeçaren dhe duke i thënë se një pushkë e kam ruajtur për ty. Un jam me urdhër mbrojtjet tash 2 muaj. Dhe 2 herë ka thyer urdhrin e mbrojtjes. Në lokal afër në Velipoj. Arriti me një femën atë, të në ajë ditë natë në lokal, unë i thash, hajde mërë zëtë një, a i më pavi se e pava, hajde mërë zëtë një, thash se du në më hangër një sahati, plaka 75 vjeqe dhe në mërë hatu. Turbull, u qu, erdi, mori një lev hekrit, për me mëra, unë në rriva mëra në fakt, kurse halla shkret i dul para. Bashkëshorti i saj është kapur 3 herë me armë që nga viti 1998 ka thyer 2 herë urdhrin e mbrojtjes dhe sëri gjykata Shkodrës e ka lënë në arrest shtëpie. Kjo e bën Teutën që të jetoj me frikë. 62 vjeçarja i ka dërguar letër Ministrisë së Drejtësisë duke i bërë të ditur se janë paguar para që bashkëshorti i saj të mos mbes në burg. Ajo kërkon vetëm drejtësinë që deri tani i është mohuar.